Presidenti i Shqipëris, Ilir Meta, pas takimit me homologun e ti Macedonas Gjorge Ivanov, tha se të dyja vendet më tepër duhet të shpenzojnë kohë për të bashkëpunuar dhe për të ndërtuar të armën se sa të gjykojnë njëri tjetrin. Dhe në këtë drejtim unë besoj që Shqipëria dhe Macedonia i ka mundësit që t'jenë një shëmbull për gjithë bashkëpunimin në rajonar. Dhe pa diskutim që këtu një rol jashtëzakonisht pozitiv përveç ne si përfaqësues të institucioneve të dy vendeve tona, shteteve tona, pa dyshim që kanë edhe shqiptarët në Maqedoni, apo maqedonësit në Shqipëri. Ashtu si kurse duhet ju them që si prezidenti i Shqipërisë jam krenar për pakicën maqedonëse që ne kemi në Shqipëri, për vlerat që ajo ka dhe i jep shoqërisë sonë, vendit tonë, për traditat që ruan dhe kulturën që ruan për identitetin e saj, pasi është vërtet një pasuri për ne dhe është njëkohësisht edhe një ujë e rëndësishme e mirë kuptimit dhe bashkëpunimit me Maqedoninë. Y pyetur për grupin Kumanova, kreu i qytetit shqiptar Ilir Meta deklaroi se nuk mund të bëjë deklarata për çështjet mbrëmshme të Maqedonisë sa i përket çështjes Kumanova. Nuk mund të ndërhyri në çështje konkrete të cilat kanë të bëjnë me funksionimin e drejtësisë dhe të ligjit në Maqedoni, por shpresoj, dëshiroj dhe inkurajoj që fazat e tjera të këtij procesi gjykimi jenë sa më transparente dhe sipas gjithë standardeve europiane. Nga ana tjetër, presidenti i Maqedonisë Gjorge Ivanov theksoi se Shqipëria dhe Maqedonia së bashku kanë filluar rrugën ndaj NATO-s, por pasi Shqipëria u bë anëtare, Maqedonia tani pret mbështetjen e saj në këtë proces. Maqedonia pret nga Shqipëria ndihmë për të bërë anëtare e NATO-s, të ndihmon që të merë ftesë për anëtarësim, ndërsa sa i përket BE-s dhe atë që Maqedonia ka bërë deri tani dhe me gjithë eksperiencën e saj, i është në shërbim të Shqipërisë në rrugën e saj drejt BE-s, u shpreh presidenti Gjorge Ivanov. Ai gjithashtu tha se këmbimi tregtarit të dy vendeve është afërt atë nuk është në nivel të kënaqshëm. Dhe shtoi se sipas komunitetit të biznesit problem kryesor është infrastruktura, gjithsesi lidhja hekurudhore, si dhe eklektësimi për akses deri te porti i Durrësit.